kur mbyllën të gjithë rrugët, kur nuk mui me shpall organizat terroriste, si që po thot zëti Arifi, po ja konfiskojmë villat, ja unalim kontrabandën, ja u pamundsojmë futjen në institucione, nuk e lejojmë vakumin institucional edhe kur ata i hequn uniformat, atëhere lista serbe nuk ka çka me bo tjetër, përveç që me qitë të shkelmat e fundit. Kështu që vendi, na jemi në të drejtën tonë, institucionet po funksionojnë ashtu që si po funksionojnë, nuk kanë me të vakum institucional, lista serbe, po për qefin të mishdash me u shpallë organizat terroriste, por edhe kur ja këput këto kanalet ushqyse, atëherë ka me eskalu në formën që e ka bu me 24 shtator, tash i ka dhe shkelmat e fundit, ka mundësi lirim që në kretë ato kronologjit të tua nuk pat vend për konfiskimin e villës Radoj Qiqit. Pa, to ka po gjukata, nëse më ka folin për gjukat, që do në folin për gjukat, ka mujt me siguri, kur funksionat gjukata, si me lëgjet. Ka mujt me siguri me bo dhe ma herët gjukata, por jo që aja që nuk e ka bo, u dashtë me shku dhe me konfisku atë vill, u dashtë me lërgu, ato, se kur po ju dela aty mish i Brazilit, po thunin një inspektor. Kur po shkojnë atje e policia, po thunin na. Se importoj për Brazilit. Apo vendasni. Se importoj. Se nuk mund është me hek dorë sa nuk konvenan, e mu bo pjesë sa nuk konvenan. Unë marrë pej asë e për Argentinës. Mishin. Qërë, lirim. Për Argentinës e marrë mishin. Lirim. Lirim. Ka vend, do me thunë, edhe për aksionet, ka vend edhe për shtrijet sovranitetit, ka vend edhe për kritika. Po nuk mund është tash me marë një element, me thonë, Hitleri ka pas flok, Albin Kurti ka flok, a pesheni që këta dy janë dëktator. Vetë vendosja e ka rujt elektoratin e vetë, lista sërbe e ka rujt elektoratin e vetë, a peshe që këta jonë kume dy për qëka. Po të jetuj... Do shme malonë në ndërryjë, e masim më drejtove. Po të jetë në ndërryjë për tëllim... E mala, emi pajtu që du, që edhe si pas maqeve ka dalë që sarë ka probleme në verive të vendosja rritet. Që më pajtu unë. Po tash... Pa, e kemi nëzirë që të me. E kemi nëzirë të ku me bo autokritikë njërin për vetë me thonë. A e kemi nëzirë që tu, a ka përku, veç pak, dhe pra bre, masës Po, tashtë, supozohet që Sahar nuk ka normalitet në veri, vetë vendosja është naltë. Se duhet me i konvenu normalitet. Se lista serbe nuk është në institucione. Edhe ju që e mbroni qeverin, edhe ju që e mbroni qeverin... Se lista serbe nuk është në institucione. Se Radoj Qiqi nuk është më të usilë rotëm. Po që tërtim, po vishë po du me thonë që edhe ju që e mbroni... Hajde vishë pajtojnë për tishka. Po jesë ku pajtojnë në institucis, po je përgjigje. Thuni vazhdimisht që opozita nuk dhëtë ju kapë kurtit me veri se atë i munë, është pika ati e fort. Qështë është e fort? Të i konë situatja normale. Ti para mendoj që qeveri pa veri, s'mun është as me e supozu që është mujtë me u do. Kështu që atje vynë jo normaliteti. Për hirtë të përgjigjeve. Vetë vendosin listën sërme. Për hirtë të përgjigjeve që po ti kërtoj, po ti prana i këto. Po ti s'po një përgjigje. Nuk mujna me hinë në që të kloj. Se Radoj Qiqi nuk silët më rotull. Edhe kjo është e qartë. Se Radoj Qiqi nuk është në zyrat të kryeministrave. Se lista serbe nuk është në institucione. Po janë në përgjigje të duhen. Kjo demagogji këtë e parëndësishme. Këtë e parëndësishme. Se është e parëndësishme? Që në ki avancimin. Ku është avancimi këtu? Po avancimi është që nuk lejohet ma kontrabanda. A mësik e hek vendet e rezervu në parlament? Radoj Qiqi me terrorizu qytetarët atje. Ata nuk janë instituciones se s'pëdojnë. Kriminila duhet me u largu. Ok, a mund të ma spjegu qëta? Kon. Qeveria Kosovës, Albin Kurti, Vjosa Osmani, edhe Gleu Kolluca, po thonë, po zotohen që kanë mikëthyrë serbë në institucionë. A përshë lirim kërë? A mund është ma spjegu ajo? Dalim pa tjetër që ta spjegu. E veç një minut më lejo, ki durim, go, edhe ta spjegu. Serbë nuk janë institucione se nuk ka parë në konvenën. Nesër me dashtë, nesër shkojnë. Po tjetër të polim më da spjegu edhe s'polim më da spjegu. Kushinal, kër kërëministri Kosovës i zotohet botës, i thëtë punë e kom e botë shmas, mi shti serbë institucionë. Po, serbë duhet të integrohen, ama jo lista, jo këto strukturat kriminale. Jo strukturat kriminale. Unë asë njëherë nuk mbroj qëndrime që përjashtojnë komunitetet caktume për kësaj republike. Të gjitha komunitetet kanë vend në këtë republikë, sepse na jemi edhe me kushtetut ashtu që shëdion. Se nuk dojnë për ndryshë rogat i marrë, a e din? Lirim. A e din se rogat i marrë?